në kërkim të vërtetës dhe të drejtësisë. A ka dikush që në ndihmon? Në vend që të shpërblihet për këtë që kalin tre nesh, kjo është debut nga shtëpia. Dhe fatkesisht ky fenomen është në rritje e sipër. Ti themi stop dhunës në familje, stop trafikimit të femrës, stop çdo dukurie apo fenomeni social që diskriminon femrën, gruan, nënën, vajzën apo edhe fëmijën tanë.